Nalë të shoh qëtë foto. Nime, a i kryve provimet edhe sot kanë met? Po, s'kam edhe shumë, edhe katër më duken. Po, s'jam t'ja bojt gajle, se jam pregadit shumë. Ishalla i kryn valla se bash unë jam të ta bojt gajlen. Po ju be mutër, mos u mërzet. Po, deshta me t'vet diçka. Po, edhe pse mutër, po ngushtuna. Fol, moj tamam puna. Po, kallzoma bre historinë e burrit tanë, edhe mos s'është ensare këto. Po moj, pse ju? S'është marre me të kallzu. Përkundrazi, unë e krenona. E, na masi që u martum, mas nja 2 vjetë, qështu diçka, na lindi djali. Edhe me të kallzu drejtën, jena konë kogja t'ri kur jena martu. Tani në 2001-ën, ai shkoi në luftë, edhe u pat mërzit tepër për djalë. Edhe punoj ke mirë në atë kohë. Edhe kur shkoj, ka pas kogja pare me veti, po edhe do pare mi la emanet. Më tha që i për djali ka lanë edhe më tha i kam do plane. Kur kthejna për qato pare për djalë. Edhe që donë me asiguru jetën edhe. Edhe tani shkoj. Nja dy herë kum pas informata për ta, tani mo.